Para se të fillojmë me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Gjethet e rushit I japin lam të mirë reumatizmës dhe trajtojnë këto 5 sëmundje. Gjethet e rushit janë pjesë pa mohueshme e gatimeve të shijshme mesdhetare. Ato janë tepër popullore sidomos në vendin ton për dashamirësit e japrakut ose dolmas. Por gjethet e rushit kanë edhe përdorime të tjera mirëbërëse. Këto gjethe janë të pasura me vitamina, minerale, ato i gjeni të paketuara në enë të ndryshme, por varieteti më I shëndetshëm është padyshim ai I freskët. Gjethet e rushit shijojnë shumë kur zdihen në avull ose në ujë. Në këtë video sipas health.com do të rendisim disa nga përfitimet dhe vlerat kryesore që do të merrni nga konsumi I tyre. Ato kanë vlera të mira kundër inflamacionit. Gjethet e rushit janë një ndihmë shumë e mirë për personat që duan të mbajnë larg inflamacionin, duke ndihmuar në këtë aspekt edhe në përmirësimin e shëndetit të tyre. Inflamacioni kronik është një faktor kryesor I sëmundjeve të zemrës, gjithashtu Alzheimeri dhe problemeve të tjera të lidhura gjithashtu edhe me imunitetin tuaj. Ndaj këto gjethe janë një mundësi e shkëlqyer për të rritur përfitime në trupin tuaj. Stili I jetesës dhe genet janë kontribues në shfaqjen e zhvillimit të inflamacionit dhe një ushqyerje e shëndetshme me ushqime që nuk shkaktojnë inflamacion është strategjia më e mirë për të qëndruar larg edhe sëmundjeve të dëmshme. Vlerat ushqyese të gjettheve të rushit janë gjithashtu një mundësi e shkëlqyer e trupit tuaj. Njerëzit që janë të kujdesshëm me peshën e tyre duhet të përdorin gjethet të rushit sepse ato përmbajnë shumë pak kalori. Në 5 gjethe do të gjeni rreth 14 kalori. Gjethet e rushit janë një burim I shkëlqyer I mirë I ushqyesve. Aty gjendet vitamina C, vitamina A, E dhe K. Vitamina B6 përfshirë këtu niacinën, hekurin, fibrën, riboflavinën, folatin, kalciumin, magnezin, bakrin dhe manganin. Një racion me gjethe rushi nuk përmban as yndyrë, as kolesterol dhe nuk ka natrium dhe sheqer. Do të mbani nivele të ulta glicemie. Një racion me gjethe rushi ka shumë ushqyes dhe ndikon në kufizimin e niveleve të sheqernave në trup. Mbajtja nën vëzhgim e sheqernave në trup është e rëndësishme veçanërisht për ato që vuajnë nga diabeti e që nuk duhet të kontrollojnë ndikimin e çdo ushqimi në nivelin e sheqerit. Një njeri I rritur dhe I shëndetshëm duhet të ketë nivele glicemie në 100 ose më pak. Rrjedhimisht gjethet e rushit janë një zgjidhje e shëndetshme. Kanë një zgjidhje shumë e mirë kundër pamjaftueshmërisë kronike në vena. Një studim I 2010-s nga Departamenti Dermatologjisë në Universitetin e Freiburg në Gjermani doli në konkluzionin se ekstraktet e gjettheve të rushit zvogëlonin edemat të personave që vuajnë nga pamjaftueshmëria kronike në vena, një sëmundje kronike që prish ekuilibrat e qarkullimit të gjakut, ku gjaku has pengesa dhe nuk arrin dot në zemër, në këmbë, entje, prek dhe me edema. Zvogëlimi I edemës ul barrën e rëndë në vena dhe në sistemin vaskular. Përdoret kundër reumatizmës dhe sëmundjeve të ngjashme. Gjethet e rushit, veçanërisht ato të rushit të kuq janë përdorur prej shekujsh dhe përdoren në mjekësinë bimore kundër dhimbjeve në kocka. Gjethet e rushit përdoren si çaj kundër diares, problemeve të dhimbjeve të stomakut, reumatizmës, dhimbjeve të kokës dhe etheve. Ju mund të thani vetë gjethe e rushit duke I lënë ato në diell. Gjethet e rushit duhet të thahen dhe të zihen në ujë dhe të pihen si çaj në kombinim me mjaltin. Një grush gjethe e rushit të thata të thermuara të ziera në 250 ml ujë do të mjaftonte për një kup çaji, por përpara përdorimit zihni një mjek në mënyrë që të bëni trajtimin e duhur. Por tregohuni të vëmendshëm me përdorimin e gjettheve të rushit. Lani gjethet e rushit me ujë të bollshëm përpara se t'i përdorni ose t'i thani. Nëse keni bler gjethe e rushit të paketuara përpara përdorimit, I shplani mirë për të hequr kripën e tepërt, e cila mund të ndikojë në përkeqësimin e shëndetit tuaj dhe të mbajë larg edhe një sër problemesh. Gjethet e rushit janë të pasura me vitamina minerale. Njerëzit që janë të kujdesshëm me peshën e tyre duhet të përdorin gjethet e rushit sepse ky përmban edhe pak kalori. Gjithashtu ato përmbajnë element mjaft të mirë ushqyes dhe mund të ndikojnë pozitivisht në mbrojtjen e shëndetit tuaj kundër një sër komplikacionesh dhe gjithashtu edhe në efekte të ndryshme të shëndetit të përgjithshëm. Gjethet e rushit janë një produkt shumë I mirë ushqyes.
të cilët mund të ofrojnë përfitime të larmishme, por gjithmonë përpara përdorimit këshillohet gjithmonë konsulta me një mjek, kryesisht edhe nëse merrni medikamente të caktuara, duhet të mos i neglizhoni këtë këshill. Rrushi është rritur mbi tokë prej mijëra vitesh dhe ka ardhur në ndihmë njerëzimit jo vetëm për ushqim, por edhe për shëndetin e përgjithshëm. Rrushin e gjejmë në varietete, mallësi dhe ngjyra të ndryshme. Rrushi i zi në veçanti është ndër më të pasurit me antioksidantë të cilët mbrojnë organizmin nga shumë probleme të ndryshme. Përpos antioksidantëve, rrushi është i pasur me fiber, vitamina dhe minerale. Në këtë video do të mësoni arsyet pse duhet të shtoni konsumin e rrushit të zi në dietën tuaj. Ai ndihmon kundër luhatjeve të sheqerit në trup. Antioksidantët e rrushit të zi përmirësojnë aftësinë e trupit në përparimin e përdorimit të glukozës dhe uljen e niveleve të sheqerit. Për më tepër, rrushi ka nivele të ulta glicemike që ndihmojnë në zbutjen e simptomave të sheqerit. Rrushi i zi i bën shumë më mirë shëndetit të zemrës. Antioksidantët e rrushit të zi luftojnë radikale të lira të cilat shkaktojnë edhe sëmundje të zemrës. Antioksidantët e rrushit të zi ndihmojnë në trajtimin e hipertensionit dhe inflamacionit dhe përmirësojnë funksionin e enëve të gjakut. Do të përmirësojë shëndetin e trurit. Antioksidantët luajnë një rol të rëndësishëm në mbrojtjen e trurit kundër luhatjeve të humorit dhe humbjes së kujtesës. Përmirësohet kështu shëndeti i syve. Studimet kanë treguar se njerëzit që jetojnë në zonat e mesdheut janë më pak të rrezikuar nga formimi i perdës së syrit dhe problemeve të shikimit. Kjo i atribuohet ushqimit, sidomos konsumit të rrushit të verës që prodhohet prej tij. Rrushi i zi për një gjumë më të mirë. Ndonse të kufizuara, studimet tregojnë se rrushi në përgjithësi dhe ai i zi në veçanti është një burim i shkëlqyer i melatoninës. Ky hormon ndihmon jo vetëm për ardhjen e gjumit, por edhe për cilësinë e tij. Ekspertët thonë se ngrënia e rrushit të zi në mbrëmje përmirëson cilësinë e gjumit. Rrushi i zi mund të përdoren në sallata të frutave të kombinuar me lëngje, ta hani me kos ose veçmas për një shëndet më të mirë dhe të mbani gjithashtu larg edhe një sër problemesh të tjera. Minerale si kalciumi, magnezi, kaliumi, fosfori dhe mangani janë të dobishme për shëndetin e kockave. Këto minerale gjenden te rrushi dhe kanë efekte të mira për mbrojtjen e kockave. Vitaminat dhe mineralet që përmban rrushi janë të dobishme për sistemin imun dhe pajisjen atë me mekanizmat e duhur për të mbrojtur kundër infeksioneve dhe bakterieve. Rezervatroli që përmban rrushi ka nivele të larta të geneve që ngadalësojnë plakjen dhe gjithashtu janë një zgjidhje shumë e mirë ushqyese në rastin tuaj. Rrushi duhet të jetë një nga frutat më të preferuar, sidomos të stinës. Duke ditur rëndësinë e lartë ushqyese që ai ka, do të kthehet në një aleat të përkryer në mbrojtjen e organizmit kundër këtyre komplikacioneve. Ekspertët këshillojnë vazhdimisht konsumin e këtij produkti. Ai është një zgjidhje shumë e mirë kundër inflamacioneve kronike. Inflamacioni kronik luan një rol kryesor në zhvillimin e problemeve kronike siç janë sëmundjet e zemrës, diabeti, reumatizma dhe problemet autoimune. Kokrat e rrushit mund t'i konsumoni t'i shtoni të freskëta të ngrira në formën e lëngut ose në verë, por pa e tepruar. Për përfitime më të mëdha, sugjerohet të zgjidhni rrushin e freskët të stinës për të marrë gjithashtu edhe varietetin më të mirë të ushqyesve që ai ka. Rrushi është i pasur me antioksidantë. Stresi oksidativ është shoqëruar me disa problemeve kronike, duke përfshirë diabet, probleme të zemrës e të tjera. Rrushi mburet me një numër të komponentëve të fuqishëm antioksidant, mbi 1600 janë identifikuar. Gjithashtu, rrushi mund të ngadalësojë plakjen dhe të nxjisë jetëgjatësinë. Komponentët bimor të pranishëm të rrushit ngadalësojnë plakjen dhe nxjisin e jetëgjatësinë. Rezervatroli është vërtetuar se zgjat jetëgjatësinë në një shumëllojshmëri të kafshëve, duke stimuluar edhe proteinat të lidhura në këtë aspekt. Vëmendje. Ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mundësojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tuaj.